Fifi paralajmëron këngën e re, prezanton nga dukjet në klip. Për videot e tjera të ngjashme, mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Këngëtarja e njohur nga Ferizaj, Filorejt Araçi, ose ndryshe Fifi, bën me dije se po kthehet me një projekt të ri muzikor. Artistja me mirë ndjekës në rrjetet sociale ka zbuluar së fundmi se ka nisur xhirimet e videoklipit të radhës. Nën përkujdesin e grimerit të njohur, Arbër Bytyshi, ajo ka prezantuar një ngëduket në klip. Projekti i ri, thuhet në shkrimin të postimit që mori reagime të shumta nga miqtë dhe fansat, të cilat mezi po presin për një tjetër prurje nga 28 vjeçarja. Sidoqoftë, ajo nuk ka treguar më shumë se çfarë lloj projekti do të jetë, meqenëse shquhet për balada. E fundit nga Fifi mbetet Hana, të cilën e solloi në duet me DJ-in të njohur PM The Dax. Projekti i tyre për një muaj ka grumbulluar mbi 8 milion shikime në platformën në YouTube.